Mos pe martojmë një kolege, tarabukat i kam siguru. Faleminderit. Ju kisha ftu dhe juve dyve, një vit ma herët me ju njoftu, që kishit ardhë, mirë kishit bo, me një çmim. Apo shkojmë? Apo shkojmë? Mos e ki n'anën e djathtë kolegen që të më Për mua, Këtë jena t'ju organizu, ka dalë dalë, kjo s'pe din, veç ka met me gjetë edhe djalin. Edhe burrin. Veç edhe ato dhe po ecim tutje. Dasmë ko me pas më shumë këngëtarë. Kemi ardhë Beta, kina me ardhë. Shumë të ftuar special, shumë E, ju, s'kisha thonë, shumë se bëhet festival me... Jo, një dasëm e mirë me dy këngëtarë, që bashkëpunojnë shumë mirë, kaq është. Kaq mjafton, po, mjafton. Po nevoja ty mu bu që po... A, pe kallim, pe kallim. Pjesa tjetër të pana, ato kanë pjesën e vet, po e kam fjalën për këngëtar live. Ej, Lindit, Bes, a ju ka ndodhë për nëherë me dhonë maksimumin edhe me pa një dasëm për plot me musafir edhe secili e menon qysh ka me qenë atmosferë, me thonë, a këtu pas kemi me kallë, se po duken se vdali e tjere e tjere, kur nis një hajde provo, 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 hiq, s'po bëhet ajo farë pune. Po. Se ndonjëherë i kanë edhe një tri dasma në oborr, para dasmës. Edhe janë lodhë te restorani. Zakonisht, është e vështirë që kjo. Zakonisht kjo pjesë është shumë interesant se na jemi që ata 90%. Ashta një 10% në mundet me lëviz. Ama edhe në fillim dasmës, që tham dasmor, ju e bani dasmën. Ju e keni dasmën në dorë. Na kena me bo punën tonë, se na kena qef me konë mënyrën më të mirë të mundshme. E thashë edhe unë. Edhe besom, po flas shumë realisht, ka ndodhur, për shembull, kum pas asi dasme, bilim këtë vit.